Ky pushtet është pushtet i dhunimit votës. Askush s'mund na, askush s'mund të diktojë shqiptarve të pranoj një pushtet që vjen nga vota e dhunuar me patronazhist, terrorist të kuq të votës. Askush s'do mund të diktojë shqiptarve të pranoj një pushtet që grabit votat me tonelata euro para droge, apo skuq rrugët e qyteteve për të grabitur vota me gjak. Jo, ne ngrihemi kundër këtij regjimi me besimin më të madh se do i kthejmë shqiptarëve të drejtën e votës. Edi Rama duhet të marrë të gjitha mësimet që meriton dhe regjimi i tij për dhunimin që ka bërë votës shqiptarëve. Çfarë ishin lëvizjet e fundit? Në kryet policisë shtetit de facto erdhi famozi, famkeqi, Ardi Veliu. Në kundërshtim flagrant me ligjin, ligjet nuk lejojnë që ish drejtori policisë të marrë ma funksione në polici, përveç se funksione akademike. Një falsifikator i papërmbajtur. Në shërbim informativ u dërgua njeriu i zyrës Edi Ramës. Në larjet parave, militanti socialist Ervin Koçi. Mos gaboj. Atëherë, të gjitha këto tregojnë se lëvizja popullore e frontit për shpëtimin e Shqipërisë është rruga e vetme e zgjidhjes.